Në ndërkohë, përveç se do të përcjellim Ivën, duam që t'ju përcjellim edhe disa lajme interesante që na kanë ngacmuar. Për shembull, ka qenë lajmi i parë mbulim 25 vjeçarja mbajti emrin e pasaktë për 15 vite për shkak të një gabimi në certifikat. Një grua ka treguar se ka përdorur emrin e gabuar për 15 vjet të jetës së saj për shkak të një gabimi që mamaja e saj bëri në certifikatën e lindjes. Imagjinoje në Shqipëri sa ka nga këto që ja kanë shkruar gabim. Dhe ja ka shkruar zonja e certifikatit. Që qëllon që një familjar ka mbiemër ndryshe nga familja tjetër. Po. Shumë zakonisht. Gabriel Major, 25 vjeç nga New Yorku, i la përdoruesit e mediave sociale duke vdekur nga të qeshurat, pasi ajo ndau në mënyrë histerike se si nëna e saj bëri një gabim në momentin e lindjes duke e bërë emrin e saj të vërtet Babriel. Kalojmë nga ndërsa aplikonte për patentën e drejtimit të nxënësit të saj, 15 vjeçaria e atëhershme, kujton se ndihej konfuze teksa e informuan se nuk kishte asgjë të regjistruar në sistem me emrin e saj. Pra, wow, interesante.